Esselamu Alejkum Hoxha jonë i nderuar, si familje kemi një vështirësi të madhe jemi në siklet të madh, thotë pyetësi. Nëse mundeni kërkojmë të bëni lutje te Allahu, Allahu ua pranoftë dhe ua shpërbleftë. Wa alejkum selam wa rahmetullahi wa berekatuh. Zotin e Madh e lusim që këtë siklet dhe këtë brengë që për juve është brengë dhe siklet i madh Allahu të e largon. Për Allahun nuk është asgjë që këto siklete dhe brenga t'i largon nga mesi jonë. E jona është që prej Allahut të kërkojmë dhe të mos ndalemi së kërkuari derisa Allahu të na përgjigjet. Por edhe nëse nuk na përgjigjet, do të na shpërblen Allahu për faktin që jemi drejtuar atij me lutje. Dhe në gjitha opsionet dhe variantat na vetëm fitojmë, nuk humbim. Çka e mirë është. Pra shumë është me rëndësi këtë me kuptu. Dhe s'duhet mu dorëzu. Andaj Allahu azza thot la taqnatu min rahmetillah. Mos humbni shpresë dhe mos hiqni dorë nga mëshira e Zotit. Dhe kjo është humbja më e madhe është me me humb shpresat në mëshirën e Zotit. A se Allahu ka me të mëshiru kurrë s'guxojmë na me i humbur shpresat. E jonë është gjithnjë pa ndal të lusim Allahun që Allahu këto brenga, këto siklete që na i kemi, Allahu të na i largon. E ndonjëherë në brengat dhe sikletet që i kemi është e mirë ndonjëherë të e vizitojmë dikën që ka brengë dhe siklet më shumë se na. Dhe brengë më të madhe se na. Sikurse ndonjëherë sikurse ndonjëherë na uh, unë e heka dje atë langetën këtu që e kisha për gishtin, edhe shkova në traumatologji në spital isha, bajgione me gjithë men jam çu herët në sabah, shkoj në spital atë 2 orë mendje që hyra në brenda, hyra me bo me prit radhë për me bo ekzaminimin, kontrollet, incizimin e gishtit, kur e pash atë një pa kom, një pa dorë, një Subhanallah. i thim ka ke tant, më vike marrën me prit ren për gisht. Edhe harrova dhimbjen e gishtit tim. Edhe dje isha përsëri në spital, te një spital tjetër më rekomandoi ky spitali i parë, se atje qenka edhe një makinë tjetër me bo incizimin, kur shkova aty shumica ishin foshnja. Subhanallah. Ora ma keq. Pasha Allahin, isha i pari në radhë, më duket i fundit kam hin vike mbare me shku, u turpnojsha me shku me azon radhën do një foshnës me hi mu kontrollu unë kur e shifsha se kam probleme shumë ma serioze se ajo për cilën kam shkuar. Po, për mua, po vajtojsha në gishti, gishti, ajde, po, gishti më dhem, po, dhem, aje. Një me, duhet me shku në terapi fizikale dhe kështu me radhë, po asgjë nuk është në krahasim me atë që e pash aty. Na ndonjëherë ngulfatemi brenda sprovave tona se nuk i vizitojmë njerëzit e sprovum ma shumë se na. Ngulfatemi në varfërinë tonë ndonjëherë e dëgjon njeriun duke thonë e kom met kom metun e ma iPhone 11 që kom met që sa vjet domethënë këti i ndrun banën 16 që 15 që ta marrsh atë ta çojsh te njerëzit që s'kan as shtëpi as ku hajnë bukë as familje atij iPhone-i që e ka ka m'ju dukën i arit me diamanta ka m'ju duk ma i miri i botës se tana të mirat i ka. Pa i krahasohet me një VIP kategori të shoqërisë e i duket vetja se është si ma keq pi krejtve. Andaj duhet ndonjëherë edhe të sprovuarit të sprovat e tyre t'i krahasojnë me njerëzit që janë të sprovuar ma shumë se ata. Kjo është porosi e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se s'du të hyj aty gjerësisht, e kam shpjegu frik me një me një ligjëratë. Po gjeneralisht na themi Allahu, secili që ka brengë, sprovë, siklet Allahu të ja largon dhe të e qet në dritë dhe në selamet sa ma shpejt. Allah shpërbleftë tash për këtë përgjigje.